10 forca policore blinduan qytetin e Vlorës në mbrëmjen e së dielës, ku si pasoi, 2 persona u vendosën në pranga pasi u kapën me armë zjarri dhe 2 të tjerë u shoqëruan në komisariat. Santiliano Basho dhe Bruno Shehu janë 2 të arrestuarit të operacionit të së dielës në cilën u angazhuan forcat Renea dhe FNSH. Ata u kapën me armë zjarri dhe me një sasi para, shuma e së cilës ende nuk dihet, pasi nuk ka ende një njoftim zyrtar nga policia. Në fakt, Santiliano Basho nuk është personi pa njohur për policinë, pasi është arrestuar e dënuar dhe më herët për shtrëngim e dhunë dhënje pasurie. Ky fundit po ashtu konsiderohet si një nga të fortët e Selenicës, edhe vëlla i tij është person me rrezikshmëri të lartë, i dënuar në Itali me burgim të përjetshëm për rrasje. Ky fundit po ashtu konsiderohet si një nga të fortët e Selenicës, edhe vëlla i tij është person me rrezikshmëri të lartë, i dënuar në Itali me burgim të përjetshëm për vrasje. Tesi Basho vrau 2 vajze në Torino të cilat ushtronin prostitucion. Njëra prej viktimave shfrytëzoi dhe nga vetë autori. Basho u arrestua në vitin 2016 në Itali, por vetëm pak kohë më vonë, duke shfrytëzuar transferimin pas tërmetit në Itali së bashku me 2 shok, u arratis nga tretaria e Burgut me çarçaf. Arratia e tij zgjat rreth 3 vite, ku më pas ra në prangat e policisë në vitin 2019.